ngjarje e rëndë është regjistruar në fshatin Shkopet, shumë pak metra larg digës së hidrocentralit, ku një i moshuar është rrëzuar në urat e lumit mat dhe përpasoj ka humbur jetën. Lidhem tani me gazetarin Enver Doçi për më shumë informacione. Enver, përshëndetje. Përshëndetje. Minuta më parë në fshatin në Shkopet, vetëm pak metra larg digës hidrocentralit të Shkopetit, një e moshuar po kalonte nga një krah në krahun tjetër dhe ka humbur ekuilibrin në mesin e urës dhe ka përfunduar në ujrat e lumit të mat. Historia e kësaj ure është për qënë në 2011, ku u hap porta e hidrocentralit të Shkopetit dhe rëmbe urën që ishin prurjet rreth 200 metrë kub në sekund dhe atë periudhë u përmbitë dhe Leza dhe Miloti. Pri asaj kohë, pri vitin 2011, deri më sot banorët e kërkonin her pas here ke instancat përkatëse, por kjo nuk u bë mundur dëtimi i kësaj ure. Para 3 vitesh një familje u mori iniciativën dhe ndërtoi këtë urë dhe e ndërtoi pa mbrojtëse anësore se aq ishte mundësia ekonomike, pasi banorët e tjerë për se u ishte dëmtuar kjo urë u larguar nga fshati. Se aty kaloshin fëmijë, kaloshin moshuar, çdo ditë kaloshin me vjetra banor nga një krah në krah tjetër, fëmijët e shkollës, dhe ata kërkonin nga shteti her pas here për ndërtimin e urës, kjo nuk u arrit nga shteti, dhe banorët u detyruan edhe lan vend linjën, lan fshatin, u larguan në Laç dhe në Milot dhe në Lezhë, vetëm për mungesën e kësaj ure që ishin fëmijët e shkollës. Dhe sot, pak minuta më parë, sikur përmenda, një banore që kishin mbetur dhe tre familje kanë qëndruar aty që ato kanë ndërhyer për ndërtimin e kësaj ure që nuk ka linin dot fshatin dhe punonin dhe pranë hidrocentralit të Ulzës. Kjo ka kaluar nga një krah në krahun tjetër, ka qenë në qendër të Shkopetit, kur ka kaluar për të shkuar të shtëpia, në mes të urës kjo ka humbur ekuilibrin dhe ka përfunduar në ujrat e lumit të matit. Policia me njëherë ka mbritur në vendngjarje, po kështu dhe një autoambulancë nga Laçi ka mbritur në vendngjarje dhe kanë gjerë trupit të pajë, jo trupin e kanë gjerë banorët e zonës, faktikisht janë njëftuar dhe kanë qenë banorët e zonës ato që kanë gjerë trupin e pajë të fillimisht jashtë ujrave të lumit të matit që vinin nga dika hidrocentralit të Shkopetit dhe kanë njëftuar policinë dhe ambulancën dhe kanë shkuar në vendngjarje. E qartë, faleminderit Enver për këtë raportim. Faleminderit dhe juve.